Historia që do të trajtoj me lejen e Zotit të gjithësisë është një histori e mbushur plot urtësi. Tregohet për një njeri i cili ishte alkoolist. Ai ishte i varur nga alkooli. Ai nuk ishte i edukuar. Nuk ishte njeri i mirë. Ai ishte një ndër njerëzit më të këqij. Një ditë, teksa po pinte alkool, e mbante shishen në duar në publik. Në atë kohë kur njerëzit garonin për vepra të mira, ky njeri kishte një nivel shumë të ulët të moralit. Ai pa një grup njerëzish, të cilët ishin mbledhur rreth një burri. Njerëzit të shumë të respektonin atë dhe donin të bisedonin me atë burr. Ky njeri që konsumonte alkool, i habitur me këtë situatë, u bë kurioz. U afrua afër të shikonte se ç'po ndodhte. U afrua afër dhe e pyeti: "Kush je ti?" Jo, ishte një sjellje e paedukat. Kjo tregonte karakterin e ulët të tij. Njerëzit përreth i thanë: "Ky është Ashabi." Ai tha: "Kush është Ashabi? Nuk e njeh ti Ashabin?" i tha njerëzit. "Jo," i tha ai. "Çfarë bën ky?" "Ashabi është muhadith. Ai është dietar hadithi. Ky dietar transmeton hadithet e profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të." Ai i tha: "Çfarë do thotë kjo?" Ata ja shpjeguan se ky njeri mëson hadithin, e mban mend dhe e tregon. "Nëse je transmetues hadithesh, atëherë më trego mua një hadith për veten time." Këtu futet zgjuarësia dhe butësia e dietarit dhe muslimanit. Në fakt, kështu duhet të jenë besimtarët e mençur, të kapin çdo situatë. Ky dietar e lexoi situatën dhe e dinte se si ti përshtatej asaj. Dietari transmetoi një hadith për të dhe i tha: "Transmetohet se profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me të, ka thënë: nëse nuk e turp, atëherë mund të bëni çfarë të dëshironi. Kjo sepse nuk ka asgjë që t'ju ndaloj për të bërë gjëra të turpshme." Ky njeri u befasua. Dhe në këtë moment, zemra e tij u hap dhe e gjithë bota shkoi drejt në zemrën e tij. Pas kësaj dite, ai vendosi të ndryshojë dhe e la pas të shkuarën. Ai shkoi tek imami i famshëm, Imam Malik ibn Anas, imami të Medinës. Ai shkoi pranë tij, studioi nga ai dhe mësoi hadithet prej tij. Ky njeri, që dikur ishte alkoolist, tashmë ka hyrë në historinë islame, sepse ai është mësuesi i Buhariut dhe Muslimit. Ai u bë mësuesi dy gjigantëve të hadithit. Pas disa kohësh, ai u nis të takonte njeriu që u bë sebeb për ndryshimin e jetës së tij. Ai do e takonte atë vetëm për hir të Zotit. Kur shkoi atje, e pa se ai kishte ndërruar jetë. Vëlla dhe motër, të gjithë jemi gabimtar. Ne duhet të ndjekim shembujt e profetëve, të dietarëve dhe të njerëzve të mirë. Duhet të jemi të butë dhe të mprehtë në këshill, në mënyrë që këshilla të ëmbëlsojë dhe ndryshojë zemrën e njerëzit.